Iadă influența italiane, năcuç. Pioș piesa tjetër e fshatit dhe kanë shtëpi dhe në ata anë të malit. Ne do futemi ndërmjet dy maleve dhe do ikim lart andaj. O, bă, bă, rană. Scalat. E kalova, po më lagu këmbën, e më mori ca ko. Kushe disa erë duhet kaluar tani akoma. Ja, kjo është rrugë makinës që ndalon të atje. Bo, bo. Duhet të kaluar prap. Duhet të kisha rënë amali andaj me këm. E të dilja këtu. Uaj, ziu. Natët. Lumi kalon her nga njëra anë e luginës, her nga anë atjetër, dhe disa her nuk mund të kalosh fare lumin se është fix në rrës të shkëmbit. Dhe nuk e se që vën, po të hipësh në shkëmb. Mulakën këpullë që të bënë qullë, po të shtrydhësh dhe luj. Se që gjëtëm? Një harduc me dy ngjyra, verë dhe zi.